Sam, I'm like Sam. Vetit jetën me ja prisht, jetërit me ja idh mi himera se ke ka për zin gjith. Truni full alkohol probleme dy ju më numi zgjith. Dy ju shtru me heki lasht të mos hek as një kill. Ku felt prek qa ty meti ishe ata ty nuk shojnë tjek. Ja nisi shon krejk të kusht të më vzrej. Se problemi o probleme se kan krej problemin e njejt. Se kan problemin e njejt. Salam bësat sëram për shon. Uha! Kur me lanë e kur e shon. Gjuj e toki banë lanë për mu s'ki qa. Me lanë për mu s'ki qa shon. Sëri kap njës dhe tema. Kërkej tjena, vera, visha, vina, por kjena. Dhe s'kjena, dërsho të dojt për tema. Drema, gjinja, nërgo të shu për testa. Kundër pavarësis, ku jom pila të mund avis. Ku djem të shmiz, dhe nëso shri. Bora, rësis, do në gjinja, dhe nëso kam nja kriz, kriz. Do në nëso të të pili, please, please. Se të përmoj me të dru, jo. Se për shodrin, jo. Ajnë se shimi, kër shimi, edhe se shimi, jo. Me bora, se mi. Bisha se bisha pila që kini. Ta një heni bini bini. Shqit vetës me ty. Heni. Si. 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 Si